Takimi ndërmjet Besës dhe Prishtinës konsideroi si takimi më i rëndësishëm i sezonit dhe atmosfera para tij gjithsesi që e pohonte këtë konstatim. Kolegu in Arvar Grabovci, ish futbollist i Besës dhe i reprezentacionit të Kosovës, që na ndihmoi në realizimin e këtij emisioni, si të gjithë të tjerët ishte i entuziazmuar para fillimit të takimit. Dashamirë të futbollit tanë në këndë Kosovës, kjo është atmosfera e krijuar në stadiumin e qytetit Çajna Gjisami në Pej, ku për pak qaste pritet të nisë derbi i pjesës gjithërishme të kampionatit në mes të rivalve të vjetër Besës dhe Prishtinës. Të dyja parët kanë dalë në fushë dhe duke u përgatitur për nismen e takimit, natyrisht një takim shumë i rëndësishëm për të dyja parët, por pritet qytet shumë cilësor dhe korrekt. Edhe tifozët shqiponja dhe pisat do të japin kontributin e vet në këtë takim të rëndësishëm, ndërkaq veç njerëzve të rëndësishëm të futbollit kosovar në stadiumin e qytetit janë tubuar edhe shumë emra eminent të jetës politike dhe shoqërore. Padyshim që ky takim do të jetë një moment i promovimit të futbollit të Kosovës dhe natyrisht edhe një dha para tjetër duhet të kenë shumë kujdes, sepse sytë e Kosovës janë drejtuar sot në stadiumin e qytetit, janë drejtuar drejt Besës së Prishtinës. Dëshirojmë që ky test jetë me fat dhe të prezantohen para të gjithëve se vërtet kemi arritur vlerat të një mendat në ndërkombëtarizimin të futbollit tonë. Dhe natyrisht që e tëra kjo do të jetë në esencën e asaj që të promovohet edhe një herë ajo që i themi vazhdimisht avancimit të futbollit të Kosovës. Dhe takimi filloi me lojën më të mirë të vendosve. Haxhi Zeka në minutat e parë ka mundur të shënojë nga kjo situatë, por nuk ishte i saktë. Pas dominimit të Besës në minutat e parë, ekipet u baraspeshuan dhe baraspesha në teren mbeti ndonse Prishtina në minutën e 31 mbeti me një lojtar më pak, pasi Valon Bajgora u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë dhe u deshta praktikisht takimin. Në minutën e 45 Prishtina kaloi në epërsi nëpërmjet shënimit të Visar Berishës. Pjesa e dytë të takimit filloi me lojë më agresive nga të dyja palët. Iniciativa e Besës në këtë periudhë të lojës u kurorzua me golin e barazimit të shënuar nga Dugaçin Gashi në minutën e 64. Vetëm 2 minuta më vonë Kasapi nga kjo situatë shënoi golin e dytë për Besën. Nga euforia, publiku pe janë hyrë në fush, kurse në të njëjtën kohë shtabi teknik dhe lojtarët e Prishtinës protestuan ashpër duke reklamuar pozitë jashtë loje. Situata u elektrizua skajshmërisht dhe në fund Prishtina vendosi ta braktisë fushën. Ky gjest shënoi shpërthimin e presionit të madh që mbretëroi përgjatë tërë takimit dhe provokimet e dëshorat e po ashtu dhe përleshjet fizike nga lojtarët e Prishtinës, publiku dhe pjesëtarët e policisë vazhduan edhe përderisa lojtarët mysafir po shkonin në zhveshtore. Ky takim ishte takimi më i anticipuar i sezonit dhe përfundoi me hyrje të publikut në fush, përleshje të lojtarëve dhe publikut dhe braktisje të fushës nga ana e Prishtinës. Nëse kjo është mënyra se si do të vazhdojë sezoni, atëherë futbolli i Kosovës është në probleme shumë të mëdha se sa që të gjithë ne e kemi paramenduar.